Mirëse erdhën në Gurmania Channel, në emisionin Shpejt Dëshishëm. Për ditën e sotme do të gatuajmë një recetë makarona me brokolli. Për cilën na duam këto produkte? Makarona, brokolli një pjesë vogël, pak kjep 3, poshtë edhe një thalbi hudër kemi këtu. Një gjalp, 50 gram, krem kuzhine edhe pak vaj ulliri. Vazhdojmë të shkojmë me zinën e tigonit. Këtu ujët e kena qitë pak më herët që më zi bogati mësë me vanu. Se do përdojmë pak bajolini këto mëna. Një kështë të dojë edhe me pak kryp. Një dhe ngotën i këtu i edhim edhe makaronat që të zihin. Në tigonet të nëzje, ta duhet të gjallë. Një për përzive. Përdejme të shepën. Kërëm pak që mësë tijgjët. Kërëm dhe në pjesën e brokollit. Një të brokolli difuz nëjë që të zijet pak. Dhe të e prejmë pak majem, po jo edhe shumë. Vështë në gati. Përkujmë edhe pak edhe brokolli. Se të skuqen pak të përdojmë pak uj për shak që si janë zirën këtë pjesën e përshme të shijes. Një pehor. Thank you.
të veqelëm edhe zim pak edhe pjesën brokolit, që të smutët. Shumim brokollin, mikronat e ngoti. Makronat ka nevoja një 5 minuta. Për brokollit e neve që kejnë agoti. Ndërkohë brokollit e lejnë ona është disa të zinë makaronat. Të pastrojnë tavolinja dhe këthejmë pas 5 minuta. Të rikëthejmë pas 5 minutave, makaronat vishë janë goti. Shkaj pjesën të zinë të njënë dhe pak. Për mërën do vendosim kremin e kuzhinës. Mërën pjesën brokollit e limonësh. Më kërën të i vendosim rënë në tjenë. Përzirja. Të do përdojmë e nga pak veget dhe pak piper të zi. Në veç e nga ati, mojmë t'i sërgojmë një pijatë. Në këtë pjesën brokollit që këna gjemë të nëcime. Kja për ishte pjata për djetën e sëtme. Brokollit, makaronet dhe më thome brokollit. Një bëfë mire, shqive emisionet tjera.